Pa dyshim se Islami ynë është rregullore e jetës, edhe këtë besoj që kushdo që pak ka lexuar rreth Islamit, edhe jo musliman duke qenë, e ka kuptuar se Islami ynë është fe e tillë që vërtet ka ardhur për të qenë alternativë, kisha më thonë, për gjitha problemet e njerëzve, edhe mendoj se vërtet dita ditës muslimanët janë duke ofruar pra këtë alternativë, e që mendoj se kur ndoshta njerëzit nuk kanë pas nevojë më shumë se sa sot për alternativën islame, e cila ka të bën me interesin e njerëzimit si tërsi, kisha më thonë, madje jo vetëm të muslimanëve si musliman, sepse vërtet është i tëri mirësi edhe është i tëri zgjidhje, domthonë më adekuate për problemet për cilat tonë jemi dëshmitarë se nuk po zgjidhen me gjithë izmat e ndryshme që po i provon pra njeriu. Prandaj çështja e jonë edhe e kyçës sonë është mase e domosdoshme, edhe duhet ta dim që kyçja jonë edhe ofrimi i alternativës sonë gjithmonë duhet me qenë me mirësi, edhe duhet me qenë me mençuri, po them me mençuri e cila nuk ka të bën me diplomaci e me, po Islami ynë është i tillë. Islami ynë na thret që vërtet ne jemi qenë njerëz pasur, njerëz domthon human, njerëz të afër me të tjerët, njerëz respektuos, madje edhe me ata të cilët i kemi kundërshtar. Në asnjë mënyrë domthon wajadin hum billati hiya ahsan. Allahu po e porosit për anëse, po edhe neve, që ne kur komunikojmë me tjetër, edhe me kundërshtarët, edhe ata që spajtojnë me ne, po duhet të komunikosh me ta jo me mënyrën e mirë, po me mënyrën më të mirë, me fjalët më të bukura, më të zgjedhura, me dhatë diskutimin edhe me dialogun më të zgjedhur, e jo vetëm të mirë. Prandaj, nëse muslimani ka këto parasysh, atëherë nuk kemi ne arsye, nuk ka vend që ne vërtet me shkuë në për emisione ndryshme, në për debate ndryshme, në për takime ndryshme, probleme, sepse na gjithë e dimë se ne nuk kemi arë, nuk ka rol jonë vetëm me rritë problemin më shumë, sepse ne e shofim se shumë njerëz janë viktima të mosdijes, viktima të ignorancës, viktima që nuk e njofin islamin, dhe prandaj edhe ndëgjojmë nga njëherë edhe shpreje vërtet te për të qudishme që fare nuk kanë të bëjnë me islamin as me muslimanin, akuza prej më të ndryshmeve, shpifje prej më të ndryshmeve, po gjitha këto, me qka do t'i këthejmë ne? Me akuzat të ndërsjela, me shpifje të ndërsjela, apo për kundra zi, ne jemi ata cilët pra ishdasht me ofru pra mostrën islame, e cila vërtet është urtësi. A, udo ila sebili rabbike bil hikmeti, wal mauidhati il hasene, po thotë Allah Gjëshanë, fta në rrugën zotit tënë, me aspektin e këshillave të mira, edhe me urtësi, me hikmet, hikmetin e ka posë këj popull gjithmonë, edhe i kemi thonë kështu edhe e din populli, e din dhe hëtë gjeratat më dvjeta si domas. Pa hikmet, nuk ka bereqet. Prandaj, inshallah, Zotina furnizon me hikmet në këtë muaj të bekuat Ramazanit.